Pra ato që do i trajtojmë sot në rreth e rrotën, ndërka që tani pa umbër kohë, ne kemi në pej gazetarën ton Dea Dedinca, cila tani do na informoj për detajet dhe informata që ka marrë deri më tani lidhur me rastin e fundit që ndodhi atje. Përshëndetje Dea. Përshëndetje Erza dhe Lirik dhe për të gjithë shikuesit e televizionit duke gjeni. Aktualisht gjendemi në Pej në rrugën Bill Clinton në qendër të qytetit të Pejës pas një vrasje cila ka ndodhur sot mëngjesin e hershëm. Një grua 43 vjeçare është vrarë nga bashkëshorti i saj 45 vjeçar me armë. Bashkëshorti i cili tani më është dyshuari kryesor për këtë rast është dërguar në mbajtje për 48 orë. I njëjti bazuar në informacionet që kemi siguruar, kishte pasur edhe një akt akuzë të ngritur për dhunë në familje në vitin 2021 me të cilën ishte dënuar me 400 euro gjob. Afër vetes unë kam edhe zëdhënësin e prokurorisë themelore të Pejës, i cili do të na tregoj më shumë detaje rreth asaj se çfarë ka ndodhur këtu sot. Zoti Nikçi, fillimisht faleminderit për kohën. Pandet juve, pra si se dini edhe sot mbar opinioni shqiptar është ndritur me një rast të një vrasës së rënd, për fat keq edhe këtë rast viktima është grua e privuar nga jeta nga bashkëshorti i saj marrë zjarri. Si prokurori me të planuar informatat, krye prokurori i prokurorisë themelore në Pej Agim Kurmej dhe prokurori kujdestar Ersan Çavolli kanë ardhur në vendin e zjarrjes ku bashkë me njësitë relevante policore kanë kryer ekzaminimet e nevojshme autorizimin e prokurorit të shtetit. Personi i dyshuar është vendosur në stacionin policor, i është sekuestruar arma dhe murdhën të prokurorit të shtetit është ndaluar për 48 orë. Prokurori i shtetit brenda afatit ligjor do të parashtojë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit në departamentin e krimeve të rënda në gjykatën themelore në Pej dhe do të kërkojë nga gjyqtari i procedurës paraprake që të aprovohet kërkesa prokurorisë ku i pandeli duhet të dërgohet fillimisht për 30 ditë në paraburgim. Dhe gjithashtu policia do të prejë autorizime shtesë nga prokurori i shtetit në mënyrë se të kryen të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për të sqaruar rrethonat që kanë qenë deri te ky rast i cili është kryer një vrasje në mënyrë makabre. Shpresojmë se mos ndodhin më raste të tilla, mirë po për fat keq, siç e thash, viktima ka ndruar jetën në vendin e zjarrjes. Jemi duke pritur raportin e autopsisë nga Instituti i Sisë Ligjore dhe gjithashtu dhe veprime tjera nga raportet policore të cilat do të bëhen me autorizimin e prokurorit. Çfarë mund të na thoni rreth të kaluarës kriminalit të personit që i dyshohet? A janë të vërteta informacionet që ky person ka pasur edhe veprat e tjera përpos kësaj akt akuze të ngritur? Për shkak se ne ende jemi në vend në ngjarje, si mirë po nga informatat që kanë pranuar nga kolegët nga prokuria, i njëti ka pasur të ngritur akt akuzë në vitin 2021 për veprën penale dhunë në familje, kurse për epilogun e kësaj akt akuze dhe vendimin e gjykatës duhet të drejtohet gjykatës themelore në Pej. Faleminderit për kohën. Informacionet e tjera rreth kësaj çështje përpos asaj që na dha zoti Nikçi në një lidhje direkte, ne dim që çifti i cili bashkëtonte në ndërtesën brapa meje kanë së bashku edhe tre fëmijë. Të njëjtit nuk dihet nëse kanë qenë brenda apartamentit në momentin kur ka ndodhur vrasja. Pasi për këtë prokurori i shtetit është treguar goxha i rezervueshëm për të japur më shumë detaje. Të njëjtit me atë sa kemi informacion janë marrë në përkujdesje të familjarëve të tjerë. Ndërkaq, bazuar në informacionet e tjera që kemi siguruar, personi i cili dyshohet ta ketë kryer këtë vepër, kishte qenë edhe përdorues i rregullt i substancave narkotike. Kaq është kjo e cila mund të ofrojmë tani për tani nga kjo lidhje direkte. Ndërkohë Dea, po, Dea nuk e di nëse e përmendte, është edhe drejtori i policisë në vend ngjarje. Po, ndjes, paraprakisht, vetëm sa është larguar drejtori i policisë e Kosovës, zoti Gazvend Hoxha, i cili e ka vizituar vendin e ngjarjes së bashku me disa nga hetuesit policor të cilët kanë qëndruar këtu për rreth gjysmore. I njëjti ka thënë që janë duke punuar që të bëhen drejtori të reja të cilat do të përkujdesin kryesisht për rastet e dhunës në familje, gjithsa ka theksuar se shpreson që të njëjta të shërbejnë në parandalimin e këtyre rasteve. Ai gjithashtu ka folur edhe për gjurmuesit elektronik të cilët
parashihej që të futeshin në përdorim dhe ka thënë se për këtë kompetenca tani më takoi Ministrisë së Punëve të Brendshme. Gjersa nuk ka dhënë më shumë detaje rreth asaj se çfarë ka ndodhur këtu. Dhe arsyeën e vizitës së tij, e cila përposse ka qenë, domethënë përposse është kjo vrasje, zakonisht drejtori i policisë së Kosovës Gazmen Hoxha nuk ka vizituar më herët raste të kësaj natyre. Gjithashtu vlen të përmendet që kjo ngjarje ka ndodhur vetëm 4 ditë pasi në Ferizaj një 21 vjeçare u vra gjithashtu me armë nga ish partneri i saj. Ja, faleminderit shumë për këto informacionet, lutëm na mbaj edhe pak me pamje nga vendi i ngjarjes, ndërkohë nëse kemi diçka të rejt, lutëm mos hezito që të na lajmërosh dhe të inkuadrojmë prapë këtu në rreth rrotull. Teksa Dea përmendi pra që drejtori policisë zotri Hoxha është në vendin e ngjarjes, atje ku ka shkuar pas ti rasti tronditës, është edhe ministria e drejtësisë Alblena Haxhiu që ka ftuar sot në takim ministrin e punëve të brendshme, kryesuesin e këshillave, ushtruesin e detyrës së kryeprokurorit, drejtorin e policisë në një takim dhe mbledhjen e grupit ndërministror, duke thënë se nuk ka rrugë tjetër poshtë institucionet të luftojmë pa kompromis këto.